ne trilëri, gjemë sisë diverë të ndetë në amë Mustafa e sallallari sëllëm, me kalendarën e hamërës ku shëtën në viti 8 hijrëri. Mui me dihëm si të aduni, janar, mui janar, një mui para këti, me hamë, mui Ramazan data 20. Edhe dhe herë dhe apër për cekë i mëska qëmë hëtë bërë dikush me ishenu, me kalendarën e hamërës 20 Ramazan, viti 8 hijrëri, me kalendarën e dilit mui janar, viti 6 hijrëri. Rasulullah a.s. shkaqet e kësa i gjarje do t'i cekit transitiv shumë shpejt. Rasulullah a.s. në Medine për bërë me një fis prej fiseve jo musliman akëm. Akëm dhe të thot për bërë traktat për i thoi që shdi. Për bërë marveshje, për bërë poqë. Kitë fise ka pasë e në khuza. Kurse, kure i shi të mëkës, anë mishte Muhammed Mustafa s.a.s. për të bërë traktatin e vetë me një fis qëtër për mës me luf, a fisi qëtër e ka pasë e në bëni bëkëm. Pra, ti fise jo musliman. Njërni Beni Bekër për të bërë traktatin e vetë me Kurejshit, mësë me pas një. Kurse fisi Huzaha për të bërë marveshje me Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, mësë me pas një. Ndrejku. Një ditë për një ditëve, që shëdim të gjithë muslimanët e kejtë gjeneratave, se kejtë besa, kejtë besë lidhjet, që ka i ka lirë Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, historinë e ti, asë një nuk e ka prishaj. Edhe ato besa, edhe ato besatime, të sire t'i ka bohaj, kam qenë deri dikon si pas mendimit shumëve ti në damin e muslimanve, se në damin e islami pas të jare, në damin e muslimanve, edhe ato Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam nuk i ka prish. Pse? A ka bo Rasulullah dhe një beslidhje që ka qenë në damin e muslimanve? Mendimin si përfaqëso, në shqeqimin e parë, po, e një projektiva është kjeda për të unë për të cilin sot do të spjegajnë kërësi. Rasulullah e sëllatu sëllam vitin e 6, hijretit, i ka morë sahabët një grupë edhe ka dashtë me shku në qabe. Prej Medine, ka dashtë me shku në qabe me bo umra. Umra është i badet i cili bo në gjemati muslimani ndërshëm, i badet i cili bo jashtë të kohës haqit cëllën ditë dushë. Jashtë të ditës haqit, ditave të haqit, cëllën ditë dushë më të bërë. Vizite qabës, jashtë të haqit. Umra. Në këtë ultim, Rasulullah e sëllatu sëllam shokët e vetë i ka pas pa shpata. A ka pas me vetë i digjonës, i ka pas me vetë i devën, edhe i ka pas me vetë i hironën. Për çka ka të njësë pra? A për luftë, a për i badet? Jem njësë për i badet, me shku me bërë të alafë në kjafë, edhe me bërë sa a imë sa ka vërbëlla, me i prejë kur badet mësë të i badeti, edhe me këthi të shpia. Kaqë! Kjo ka qenë vitin e 6 t'i zhretin. Kur ka në arrit me një vend, vendi qutë Hudejbija, ati jam taku, ati nërde nuk jam taku, ma Rasulullah R.S. me qanë Mekke, hashtë dhe sëllë, radiallahu ta'ala anhu, me i pa punë që janë Mekke. Drejtësisht, me pa disponimin e me këllive. Mos qërhin Mekke apasës, e me ndojnë ato se kemi arë për luft, shkaktohet gjakderja atër s'kemi arë për ta, pra me i lajmëru, se Muhammed a.s. me një grup njerëzësh, jo numëri madh, asë numëri vogël, ka arë dherin filan vend, ashtë të prim, juve me ndini ju me kasme se na kemi arë për këtë punë dhe për këtë punë, për këtë mës jenit bëpasua. Nëja qëndrimi i Osmanë të një Allah të ala anë me ka vëllu, disa ditë. Mekët e kanë përcel dhe haber, me kasit e kanë përcel dhe haber të rejshëm që që kanë atet jo muslimanë. Me shfridzu rastin për fitne, e a kanë pru Rasullullah të haberin se është të Osmanin Mekët a prej. Sahabë kërëvënja Rasullullah, në e qumë për shke e qumë, ato e për prej, pra për i mëshëjnë luftësti. E mirë, për shke e njësë, për omra, qka për lipin sahabë që ti me prejnë nga është dësmonit, për lipin ljuhë, me sulmu me kërë. Tha Rasulullah e sërë për sërëm ju, në nuk jemi njës për ljuhë. Ndërko, mështë i zgjatim i mësina historike, ndërko, këthejët e është dësmonit i gjallë, pra lajmi rejë, këthejët e është dësmonit i gjallë, edhe vend të ushtria Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, mirët me është e ki problem paska qenë, pa ushtri.
Medina, ndërkohë vjen edhe kush? Vjen delegacioni i Mekës, delegacioni i cili e përfaqësonte fizin Quraysh edhe gjithë Mekasit të Rasulullah sallallahu alaihi wasallam me bezlidhje. Kjo bezlidhje e ka pasë emrin paqja e Hudejbijës. Bezlidhja e Hudejbijës sipas vendit ku ajo. Kush i ka përfaqësuar mushrikët edhe kush i ka përfaqësuar muslimanët në bezlidhje? Dëgjoni mirë xhamatin e rrugës. Muslimanët në bezlidhje i ka përfaqësuar Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ai vaj mor. Pra gjithmonë me armikon kur ndonë bezlidhje nuk shkon me bo bezlidhje. A prej neve, a njeri i cili me sparin bezlidhjet me armiqet nuk me rresh. Ska poj me baratar, e dita nuk e din shpirt njështë psa është përgjësia e mame me nërshkru neve në kejtë muslimarme. Këto njerë nuk më dhërim me bo bezlidhje me armiqet. Me shku me nërshkru, po bojmë lus, po bojmë lup, me bojmë kec, me bojmë mën, njerëzit qka se din, qka do me thonë me fut popullin luft, njerëzit qka do me thonë, qka nuk e din, mës me fut luft, kohën e caktume, qka do me thonë, këto njerëz nuk kanë drejta me nënshkru gjoma, për atë qka, ma i madhe i joni, banë nënshkrimi me falë në amiku. Kush i ka përfaqësu në Kureshit? I ka përfaqësu në i mëshri, i cili e kishtë e emni Suhejl ibn Amr. Suhejl ibn Amr është i njohur në botën arabe me talent. Ishte talenti më i zgjuar i arabëve. Ishte poet shumë i famshëm në periudhën e sotme të ati. Suhejli ka me i përfaqësu mushrikët. Ka thonë, ja Muhammed, paqja e cila do të bëhet sot mes neve dhe juve është e humbur në disa pika. Ato pika janë, i pëlqejve ti, nuk i pëlqejve, ato do të pranohen apo nuk do të pranohen prej tije, ne në Mekasit nuk do të ikim dorë. Ka thonë Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, njëj pra, të do t'i, për çfarë kjo është? Ka thonë numër një, ju mos me hinë gjame si me, prej t'i veni me t'i pra, Allahu Akbar, bash atë shka për ta u patnisë Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ju si vetë mos me hinë gjame, me t'i pra, Rasulullah i ka thonë qatimit dhe, as dhe Ali e ka pas ketim, e ka pas sekretar si dunin më njërën bashkohore, tha shkruje i Ali. Muslimanët mos me hinë gjabën këtë bëbë. Filimi aktin ka qenë Bismillahi Rahman Rahim, Suhejli tha këta fshinje për njëra, me njohë sa është Rahman, edhe me njohë sa është Rahim, nuk kisha ardhko, me bëmë si kontrate. Rasulullah a.s. dhe Ali e fshinje. Shinje. Tha, min Muhammad Rasulillah e përfaqëson pare në islamë Muhammed Rasulullah. Tha dhe këta shinje. Nuk e pranoj, tha, me pranu Rasulullah, s'kam problem me këta. Tha, Ali es Rasulullah, alai sallatu wasalam, shinje Ali. Tha, ilaha dihi ya Rasulullah. Tha, vesh këta ju. Fjallë Rasulullah, nuk e fshinje. Tha, fshinje Ali. Tha, nuk e fshinje i triakë. Ta kanë zëma pra kua që shkru me letë Rasulullah ta fshionë. Asti Ali e ka thonë ajo puna jote, ajo nën kompetenzat e tua. Që që doa Rasulullah e shkru? Rasulullah e sa mëzra me fshin vetë. Kejtë sahabot t'i klohën e besojnë një njëri Rasul, Rasulullah e sa mëzra qinjën e vetë e fshin me dorën e vetë. Shka këtu qka kam rena? A i dim diqka, qka nuk e din qërë. A i dim diqka shka ka mësu atë, pe i cili nuk i ka mësu i qërë. Pshinë e thajatë, pshinë ali, pshinë vetë. Pika të tretë, e paqës, ka thonë ju, si vetë me këti në Medinë e prapë, edhe në matë më ardhë me bonë qabë, ardhë i madhikin e ju, si pas rendit tërë, vetëm tri ditë me nejnë qabë, edhe me dojnë më njëherë. Mas me bru arë, kur të vini mas me bru arë, anë qabën me këmbrena me lejtë vetën të rritit. Shkruje Ali. Pika 4 të paqës, dhe kur të vene, prej neve, shka nuk jemi muslimane dhe të futën në islam të ju, me këti pra. Shkruje Ali. Kur të pranojë islami, edhe kalojë të ju në tavorin e ju, me këti pra. Prej ju dhe muslimarve, si ta laje dhe një islamin të vejtë e të nërë, mos me këti pra. Shkruje Ali.
Qka kjo? Qka kjo punë kështu? Kush me kërë është të bërë këtu akt traktat paqe? Është të bërë traktat paqe në këtë vend? Muhammed Mustafa e dërguri Allahu dhe le dhe lalu me Suhejl ibn Amri. Suhejl ibn Amr kefi, e dim si përfaqin e qëndrimin e mbekasve, edhe nuk dim shakcina që ka ndodhë dhe Amri. Kurse Allahu dhe le lalu dosti vetë, të dashurin vetë, ja ka bërë, ka inspiru, se shkruje ja Muhammed, se Amrija nuk dhe tjenë të që përbendoj. Këtë pash që po e vejën anë mëgjët me ti e ka këtë forë, këta ato dhe të aprishin. Këto, këta e dhim të Muhammed Mustafa e sallallahu alaihi wasallam se këto vetë këtime kushte me që pojnojnë së në qindrën. Rasulullah e sallallahu alaihi wasallam i ka thonë sahabëve mes në nëshkrimi këti akti edhe rajtë e bona shti. Prani kurbanë. Në thonë, joja Rasulullah, së të meri. Joja Rasulullah, kurbanë nuk i pres. Kurbanë të dhim e presur e kurbanin tem. Unë e kurbanin tem të da pres në Mekë. Pa morë parasisht, s'ka me ndonë Suhejli dhe s'ka me ndonë qëtri. Unë e për në gjahë dhe jam njësë gjahë me duhi. Dhe një e mirë një oma. Me i prej kurbanat e do këthemi se kam nënshkru akti. Dhe një oja Rasulullah, sahabë kejt me një mendim. As një më smirti, kejt për me këmë shkru i prej kurbanat. Me do omër edhe me thi pra. Rasulullah dhe sratu selam, gjëmor, një dit për i dit dhe tjetës ati në këtë rast, ka qenë halë me shumë të vetë. Urnë në përgamerit për smegu dhe me thonë, denimi Allahot në të moment më njëhë. Urnë në Allahot përgamerit për smegu e ka kuptimin denimi Allahot në të moment. Ka një Rasulullah R.S. të një grue për i grave që e ka pas, plak, 80 disa vit, e ka pas dhe në Muslima. Tha ja unë Muslima, halak e l-Muslimun, Tha muslimat të përën e lash, i denoj Allahu Gjellë dhe lërë në këtë menjë. Tha shka e më të bërë e Rasulullah, tha kurbanë atë s'pi presin. Unë një në Rasulullah e nuk e më dëgjoj. A, prua për bëkri, të Omer radi Allahu të aranu. E thonë, ja Omer, ja Amir, ja Omer. E thonë, Bismillahirrahmanirrahim. Qka është kjo punë e jote që ti nuk ka njësë, kështu pëse nuk zbutësh? Tha nuk zbutëm për shkak se jam të nejt mas një ajetit të cilin Allahu Gjelle Gjelalu e ka zbrit surat e fëtë. Tha unë jam të nejt mas ajetit. Tha cëllën me cëllën ajetit e keja u ja Omar. Tha Allahu Gjelle Gjelalu ka thonë. Lëkat sadak Allahu, Rasulahu rruja bilhaq, le të dhullun në masjid el haram. Rasulullah s.a.s. e ka pa ondrën e ti nëkë, se në qabë e ka me imrena, ondra pengamerin prej pengamerin është pengamerin nëki ati, në me ondrën e ati nuk ka loj, Allahu ondrën e ati e ka zbrit në kurat i kerim, në qabë e ki me vini ka thonë zotë, ja Muhammed. Le të dhullun në mesjid e l-haram, në qabë e keni me vini, sa kja jetër së dhumeri ka murat i zuta, unë qabë e ka me vini e rajë kur varin ka me prej, a jetin e Allahu me vende qoj. E babak, radiallahu ta'ala rëndhe java, ndër gjak, këtë qëndrim tonit, Allahu Gjelle Gjelalu më shtrejt e pagur për shkak se jemë në masë e ajetit. Am lejonu më të spjegoj ajetin pak. Dhe falja, babak, dhe apu shkruun në ajet si vet, dhe jo, dhe apu prej kërbon. Me një në gjabë e po, ama në ajet nuk për shkruun si vet, ti i kingur kohëm tham me një, Hëmë si vetë me një, pra pas u a thonë... Ja, Ummu Salama, ha, mendimi jo,
edhe mendimin e grave ka bon. Ando ajo, a di mendimin e kuj, Ummu Salama, nëna e Ummetit, radi Allahu ta'ala anha, tha, ti duhesh me e praj maj s'pari kurbanin, e kur ta prajsh ti kurbanin, kur qofin ato, e shëftën e punën e ative. Ka dhe Rasullullahi sa pësrat dhemën e vetë. Fak sahabët kërë kanë pasë a i devën për e brend, edhe i ramin për e hek, a ka mëllë ndarje, i kanë prej kej kurbanët, i kanë hek i ramët, edhe janë kësi dëshpru, pa i tunë dëshpru. Qa të me thamë pa i tunë dëshpru? Pa i tunë me urdin e Allahu Gjellë Gjellë Uhu dhe me përgjëllë, dhe s'ka të salatë dhe me punin e ti, dëshpru se në qabë s'kanë shku me bomë, me bomë me bojnë atë i treve. Qështu? Kjo njarje ka ndodhë vitin e 6 i gretin. Në ketë nërmejtëzër, ketë interval kohor 2 veqar, Rasullullah R.S. i ban paqep të cilët i cekë, a unë e kim në Huzar, kurse fisi Beni Bekër dhe fisi Kurejsh. Mërëju. Një qarë prej gjemë me fisi Beni Bekër, e sëllëman një qarë prej fisi Huzar. Do të thamë, se ajo gru, ajo pa i fisi, cilë ishte me përgamerin paq, një jumit. Shka u mo, kjo shka e ka kuptimin? Po a që maroj. Suhejli ato shartë që ka i kanua dhe në shkratin, kejt kanë pitë për njëherë. Atë hamë Rasullullah, sa të sëra vitin te, Ramazani e therë njerëzit Medine, edhe shka jetur njashtë të Medines muslimonët, Ramazani me e vonë Medine. I therë njerëzit me arë muslimonët, Ramazani me e vonë Medine. Edhe ato e rali, edhe ato shka jetur jashtë të Medines. Ka nërë arabë, musliman, edhe kanë bua disa ditë prej ditëve të Ramazani, ditëve e vara, Rasullullah, sa të sëra vitin te, ne udhdoj gjitha shporoke. Sa bura, disa historianë, sojë si kanë qenë, dikot mi, disa historianë, sojë kanë qenë, ka nuk mi, ma fara që të vërtej, dhe sërda vërtej është, të bura ishin 10.000. Me 10.000 musliman, Rasullullah, sa të sëra vitin e te të gjretit, njësë të mërka, me shku të vend lindja, kronë ndo këtë të cekëm na fjallën, vend lindje, me shku në mërka. A dje për ku ishte i përzorë, para se del prej Medine, i ka nejë durë. E thonë, Allahumma, khudh an ajun e adaina, o Allah, merë jam sint an miqve tonë. Dhe përë, merë jam sint e ka kuptimin lutja të Allahum, mësë marim vërë se jemi njësë. Mësë të adim se jemi njësë të rikur, të rikur të mërim të kodra e pare me kështë, kështu e ka lutë zotë, mësë të adim iqë. Me këllit më stabil. Lufta strategji. Të dhe shka lufta e Rasullullah? Tha lufta është strategji. Kështu ka thonë Rasullullah e Zotë Sërës. Lufta është strategji. Ka strategji, ka luft. Ka luft me strategji, ka fitore. Ka luft me mudarodhët, ka gjenazë e palirje. Një sahabi. Ndëgjoni që ka mundu të mëllë një zërë i njës një zbura. Në sahabi, ka ka pasë e Al-Hatib ibn Abi al-Lah. Ki tjoj, është për ative gjemme, shka Rasullullah i kur i ka dërqis letrat të mbretrave, një për e i tive është që ki ishë ka ka qurë letrën e gjithë. Ishte talent i mërë i në prapt, edhe ishte luftetarë shumë i sinqerë, i ushtërijës Muhammedit A.S. Për ka zonë një njarë i lidhe me kërat, ju njoftoj, promet se e kanë kënë, muslimonit që isha i mbret, që isha muslimonit nuk ka, qish nuk ashtë muslimonit të lohon. Kër ja ka qullë e letër mbretit jemenit, të gjithë të mfalë një mukovke se ka pas mbret e emnin, e ka mojnë e ka lezu letër e përgamerit A.S. me të cilën e ka therë ndinë. Tha unë ndinë sër kaloj, tekstin e pranoj, materiali ashtë në regu, atë që po më therë Muhammedi ashtë vërtet, ama fejnë e ti se ne pranoj. Pse? Pse se ne pranojnë, tha farika. Pozita, mre, ta për Muhammedi nuk ka thonë që i si të bosh të musliman tjërët pozita, a për tjërën këtë pozitë, tha shëshëria, të shka i kam u kohën. Mreju, ta para se t'ja pisa lovata për Muhammedi A.S., tha dhe t'pys dhe shka për këtë njeri të ndregojsh, tha kytë, sahabi, shë që për nëmeri, delegat, i qumë në harë, me folë për qeshe në tonë, tha Muhammedi ku ka linë, tha ka linë Mekka, ku jetë tonë sot, tha jetë tonë sot Medine, a ka thirë Mekka në Islam, tha 13 vetë,
Știți că am o dat noaptea, dar păi v-aș dă rugul de Allah, în regulă. Zilea lui. În regulă. Fa, păi, ci texte, lătime, fiale și un petre, gori n-i mir. Fa, ala șum n-i mir. Fa, n-a se ane, ca n-a ceaci n-i mir. Se ki kura n-i spre i mărb, că mă arme me bine n-i gjerat, e dhe njëherë në midi studhës nuk e nuk i ka ra pishman me thonë e të kthej edhe njëherë fisin tem të aferin din. Se sa da në gjimë studhës, edhe njëherë po e ka vazhdu vëllë për medinë. Shka të thunë dhe ta po pitje që kush në vëllë për i tive shokës i musliman, e ta në Armenje. Se shtja po të tivën e ngoj e hoxën e Ramazan që një mujë, se jam shkja pitje daj ma ngoj Ramazan gjumohën e ka mos dhe se me o gjallarri, su kur me ta po në dikush që i këtë Tuti, lera dhe mene dhe atë folë të në në qurë, ka kini e të thonë. Ka thonë dhe vja, unë rrët e Egypti, unë jema i dërguar i Muhammed Mustafas me letrën që me ka thonë me të apronti, e ke lecu letrën dhe e ke përshëndet, je për këta i fare më ndërua, për pritjen që me ke thonë, se Muhammed i me pasqeni mirë kishte krinë gjimë stullës, kur ka shkun me dinë e një gjëtë, edhe me herë me e thërë fisin e vetë, për të pysë pra, e besën njësën me nga sa po, A beson për njerit mirë, ta po. A beson se ka kri zonin qilë, po. Për shka s'ka kri në gjimë studhës në edhe një armë ju të njeri ujë. Të shku të rëma. Ta anë të hakimun, gjithë të më njërin një hakim. Ta ti je njeri menqër, a i qka t'ka qu ti e dhe maj menqër është. Kështu mre e gjithë të të portisht. Ta i sën ti e beson për për amar, po. E beson për njerit kritur, po. E beson për njerit mirë, po. A ka shku për be, po. Se s'ka grinë gjinë, se dhe hapë ku juve me ju thejrë, pra të shku tërë, po. Lijek di Allahu amre në kane me prula. Të punë nuk shkojnë, kështu për shkojnë, si pas regullit Allahu të lezere me uzote, ka thonë. Kjo, kështu ta me marë formë, ajo punë, kështu marë formë, po. Ska mu abe. Ta ma. Po këthemi në, të ki gjalli, të qiki gjalli, të qiki gjalli. Kur i ka njësë Rasullullah Rushdie në Mekka, ka thonë inshallah Mekka si duke din se jemi të shku të rritë mërim në skaj qitetit. Qe që ki gjarë e ka morë një letrë, ki muslimani madhë e ka morë një letrë dhe e ka shkrujt, ja ka thonë një gruës, ka thonë para se të arrinë ushtria islamë në Mekka, me ja që këtë letrë filanit me atëmëzu. Me i lajmëru se ushtria islamë e buve, me i lajmëru më shrike. Të kondër të në veprimi për nga darit arrestat kusëra. Mirë po, Allahu Jelle Jelaluhu, kontaktin e ti me Muhammed Muzaffar sallallahu alaihi wasallam gjithmonë, keni në momentin e fundit edhe sot e ditën e kiametit kur se ka humbur. E qoj Gjibrili dhe aja Gjibrili, shko kaldoj Muhammed sallallahu alaihi wasallam, se një gjallë prej gjembet si qertë, prej gjembet si qertë ushtrijes ati, e ka bo këtë punë, këtë punë, këtë punë, një filan letër ja ka dojnë filan gruzë, për këtë qëllim, për këtë qëllim, për këtë qëllim, Rasulullah sallallahu alaihi E ka morë Alien Karramallahu Aqa, edhe Zubejnin, edhe një qëtë sahabi, tre, ka thonë filan vejnin, e ka emë në rrouda. Filan vejnin, e ka emë në rrouda. Tha të shkonin në rrouda, pishni të imbi kohë. Rrouda është darë 350 km për Medinës, nga përka samen. Është një grua duke u të utazini. Edhe t'ja mirë një letër e ka me veti, atë letër të baselni këtë Medinë. Baselni muë dhe ushtria e. Ku është, s'to më abërë, kanë shku në qatë dhe në kuja t'ka pa shku Rasullullah i gjatë meni kanë zonë gruë. Tha, letrën, është t'ja t'jekërë, letrën, s'ka unë e letrën, ka zonë letrën. Tha, nuk kemi gjonë me veti, ka zonë letrën se për ndryshë e më qonë me bërë mua haramin e ndaluar, a Rasullullah i t'ka zonë letrën në madhërën e që me e vendër, nështë të sëramë. Shka ka qenë e haramin ndaluar, ka zonë Se burri, grab, duke alakar, asë në carinin, asë policia, asë grab, grab, letrë. I ka shprisht flok, nga shet, ke, e ka qenë, qe, letrë. E ka mora të realia për rezon letrë, ka thotë, hatit i mdje bimel ta, le imran mërke, se Mohamed Janis në ushtri ma mërke. E kush, ma i sinqer t'i njeje e ban këta. Ja ka pru në sullajt, a rezon të sëra, dhe ushtria, ashtu që në kësim ka nga ma shpejt se ushtria ishtë të shkua dhe kjo ka mërke, Ta kjo të qeja, Rasullullah, që letrë. Ta letëzaj. E ka letëzua të dialinja, letrën asë do meri për bëgjën. Rasullullah ka thonë, limada ja altin. Pse o e burë dhe ke po këtë burë? Pse e le i brojë arë një këndu? Ta ja, Rasullullah. Asë do meri dhe, da një akta o nuk a hëtër më në fiki, ja, Rasullullah. Ta me jëmë dhe tja e ki qafën dhe këti më në fiki për njëherë. Ta prejtja, omër. Se ja hati, se ki bërë një hati.
يا رسول الله لم افعل هذا ارتداء للدين كذا نوك العمو زي قبل الاسلام كذا نوك العمو زي مو قبل قد جريا في الاسلام اصل الاسلام po jam do njerëz mëke kam pas me të do disa paqa disa akte të lidhura me të me ndora se ushtria islamit kur të hije në mëke i sulmon edhe ato shka une kam vogje e kam paqa me të e shkë banë shkatrimi atine njerëzve së mbiter të ajo dhe nubi njerëzve shka kam pas pun me të kun gjos kam që të sen Allahu Jelle Jalaluhu u Jelle Jalaluhu për këtë pun ka zbrit ajet në Kurani Kerim surat e ajetet e para سورة الممتحنة الله جل جلاله وجل شأنه إن شاء الله نكنبان نيب الناس نمونير نكسيرات نكسكتوب وجيت مجين سيكتي بوري يقبرانو توبيا يقبرانو بنديني يقبرانو بشدلكي مير فقر رسول الله عليه الصلاة والسلام كجين نيكور كور كثور أصدبار يا رسول الله لم تيهيك كتي منافيك شافر رسول الله يقبرجيت بورا مني برجيجي شكا وش نهار مكي برجيجي أبرجيج حديث هستوريك تا يا عمر تا لا كيف مندك من دوك من يدري لعل الله نظر إلى أهل بدر فقال افعلوا ما شئتم تا كي بور كالوفتون بدر صدق أبوش كذا أما بدر كجنو شاليهم تا الله جل جلاله جاتشكا كالوفتون بدر يكاكشير edhe ka thonë bërishka të duhet mojë. E këni qanë këtë fundit? Mas tha, ja Omar, mas se ki ka luftu në bedrë tha, atër shka ka luftu në bedrë Allah i për atëm duke se ka thonë, shti mua shka të duhet i bërë i sprish punë, ju ashtu ashtu të gjernetit tjeni. Pra mas ke këti se e ka qatë, ka ka puni herë, e ka puni ka bërë, a më në bedrë? Në bedrë? Ka morë pjesë në atë ushtrimit e cila e ka da vërtetën për pa vërtetës për gjithë mënerit. Me këtë bendrit mëskeni, ka bendrit s'ka vapet. Edhe kur t'ga boj, s'gudzon me një këshirë ku kush me si që tremë, që ato e më bendrit. Ka marru një gjarje, Rasulullah e Sarkusrave, ka marru në rrugën për meke. Ka deri të kodra e cila e ka emin kudej. Me përë, e cila e ka emin kudej. Kudej! Ashtë shumë qitetë mërenë, ata ka qenë jashtë qitetë, se me ka qenë e vogu. Në kodej ishti, haqjit rrimë, do shka i qojnë me komba haqjit, kur s'kan mundësi me i në hotel, i lanë haqjit ati me rejtë, dhe me kërkejt haqjit dhe kiterit, dhe disë të tërë ndihë, një për asfalt, një ashtë, një për shkratinëre, që ati dhe i haqjit. Qatë vërë, ka lu, ka kalu, bile, bax, që ati pari, ka hinë me kë ushtria e halit, i mirë bëllirin, rogja Allah të aranu. Ka Rasullullah, sallallahu alaihi wasallam, edhe i bakon ushtri i kushtarëve, 10,000 ve, 10,000 zarëm i ka. 10,000 gjemot, 10,000 zarëma. Ka thonë ja Rasulullah, 10 vetë, 5 vetë, 1 zarë, hajde, hajde. Ama 10,000 vetë, si cëllë i zarëm veti, 10,000 ushtarë, si cëllë i zarëm veti. Ja ka thonë zarë, zja. A dhe në Zufjani, prisi i Mekkës, i ka pa me se të falni, nune për me ke pak bandoni Rasullullah e Kazaret Abbasin. Abbasin e ka pas njës dhe lavi babos. Ish njës me shkur në Medinë e Hijret. Tha ja, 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 Abbasin, këtha me ne. A njës me shkur në Medinë e Hijret. Këtha me ne me mëkë. E ka këthi pra. Edhe dive qëri ka taku e kam pranu islamin i ka shtjela ato në ushtri, njëri ka qenë vlami, i Ubejde ibn al-Haritha, a Ubejde ibn al-Haritha është ai shahidi i parë i Bedrit i cili ka luftuar di luftim me një sahabe prej sahabeve i cili ka bënë një mushrik i cili ka pasë emrin Walid. Shejbe, të falë. Shejbe dhe gjalli i Walid. Këto i kanë kalu në islam, lullë, edhe Rasullullah i ka marrë me vetri edhe ka, njërën i kishtë e emre Ebu Sufjan, njërën i që kishtë ka e kalzova, edhe Rasullullah në sëtë sëra ka zatejt një gjëre vetë, ta ka me leve Abbas, Mësë i kanë kalë zarmët, Ebu Sufjani, ka dalë me Abbasin, migjën Rasullullajt a.s. po e shëfë se shpatët e mëkë këskenzja. Tha, shka janë të zjarë e Abbas? Tha, të janë zjarët e ushtrijes Muhammedit a.s. të cilët ja Ebu Sufjani, të bojnë ti e dhe mua me dje, se gjalli i vlavit të më dunjoja ndorën e atia. Për qatë dajmë të zjarët, si t'kishe qef me e di qajrë?
Armëria e kësaj bote në dorën e djalit Allahut tim, në dorën e Muhammedit Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Këto zjarre kanë kuptimin se ti mo nuk ke mundësi edhe një herë me organizu ushtri kësaj ushtrie me djalin fare. Po ash më mirë për ti që ti ta pranësh Islamin. Ash më mirë për ti që ti ta pranësh Islamin. Se Ebu Sufjani, kur aprish paqja në ndërmezën 6 vetë te, mas prishjes paqës, e ka hip kalin e vetë, ka arë prej Mekke në Medine, me Rasulullah a.s. mu marresh për me vazhdu paqën, me përmirësu defektin. Medine kur ka arë, Rasulullah, drejt të të qika vetë në shpijin e Rasulullah a.s. anë këtë moment për në verja konë gjami. Drejt në shpijin e vetë, se drejt në shpijin e vetë? Në dhomën e qikës vetë, e ka pasërim në qike ati u muhabime, Rasulullah a.s. e ka pas gruën. Pra e Musufjanin qekir, për me mërë shka ka pas këtë moment në bëmqish, baba i gruës, ka drejt të në dhomën e qikës vetë të u muhabibja, qika e vetë ishte gruja e pengamerit, për e sratu sratë, dashti më unë shtratin e pengamerit. Qika, radiallahu ta aranha, e mledi shtratin fish-fish, ta jo, jo baba, këto ti së në unë të shtratë, je pisë, nuk je musliman, këto së në unë është. Dë gjoni burë, unë mendoj se Hoxha Sabahudini prom diçka prej punëve që s'ke bëjke edhe këtë ndohë këtë kishte dëshirë me e prek a e prek i shumë këta sa kemi marrë me nalash ash se edhe Ummu Habibe edhe Ebu Sufjani babajna edhe Muhammed a.s. kejtë këto arabisht kanë fol kejtë këto një guë kanë fol njën e rasul e ka Ummu Habibe janë burë a e ka grua, a gruja ati e ka Musufjonin bëhë. Pra, familja me ngusht, jo, në këtë shtratë të ati se nudësh, unë t'il kam bëhë, ama ki shtratë e shtratë një pasër, a ti je pis halas ke kalim që s'kam. Ti je i flisht, ti je në gjithë, ta për ti Allah ka thonë Kurani Kerim, in nëmel mushriku në neqasun, ato shka si janë musliman, janë jotë pasër, e më shtemë të dishekin sa këtu s'ka buhë. I ka thonë baba që i këzërët, ka thonë, a rëgjët t'i fihi anni, em rëgjët t'i anni fi. Tha, a ke lonë dashurin teme, e ke marë dashurin e ti, a ke lonë dashurin e ati, e kje dashurin teme. Tha, kjo sot banë pare, këtë se hapa zari sot. Shko pastrovë. Ka dalë e Gusufjani me li prasullaj në gjami me folë, te i përzrejki me ta, e ka taku në gjami. Tha, ja Muhammed, pa që ajone dhe juja, tha Rasullullah e sërpë sëram, më s'ka dhe një defekt helbet, më s'ka lodhë dishka, e po Sofjani ka rej, tha nuk ka ndodhë gjo, aja për të njëri nga gjë, tha nuk ka ndodhë gjo, tha na jemi në besë shka e për këmi lo. E vëdik e po Sofjani se për nga meri këtë punët dhe shumë mirë, ja ka njës me izalip sahabët ka një në Medine me bisedu, asë një sahabin se ka kësif tjërën me bo një fjarë. Kej ditë që ka ka nejtë me dinje kërë kërë si ka folje që ka hinë pari ka shpun me të mërë këpra. Kër e ka pa ushtrijin atë ditë, ushtrijin e Rasullullah të Resratu Sëram, me atë zjarë, a pasi ka thonë jabë asë vjenë, për ti e nuk ka që të zemë. Përvese, me shku të Rasullullah Resratu Sëram, me thonë shhedu e la ilahe illallah, u e shhedu e në Muhammed e Abduhu e Rasullu, e vetë një rrugdalja, la kebe edhe kaljaume bi Muhammedin vë gjurudit, pritët ti sot, se një pritë Muhammedin edhe ushtrinë e ti. Ebu Sufjani, në këtë ditë që më atindersha, e ka pranu Islamin para Rasullullah i para Sratu Sera. Ka qenë shumë muslimani mirë mas, i ka bërë shumë kontribut Islamin. Mas edhe Rasullullah i Sratu Sera, në këtë ditë, kër Ebu Sufjani e pranu Islamin, ja jep disa dhurata, ja jep disa konsiderata, veçanta, ta në shka ka për Ebu Sufjani nësot, ta që shka ka për Ebu Sufjani nësot. Tha kalzoj me kelive, shko thuj njerëzve në mëpke kejt fisëve, tri punë si ti bojnë, tri punë si ti bojnë, prej i turve tona janë të mbrojtur. Së dhe të punë, thaja Muhammed janë atro, tha me mdekhal e lëharama, tha huë e emin, kush hinë qapë, nuk e prej kushi, prej muslimarën, një, e dita, o me ndekhal e dhe arahu fa aghle ka arejhi bebe, fa hua amin. Kush hin shpin e me, edhe mbil gordër për mas,
I nëmë derës gordën e vetë. Edhe atë njeri nuk e prekim në, edhe aja i mbrojtëm. O me ndekha le dara Ebi Sufjana, fëhu alim. Kush kin shpirë Ebu Sufjanit, edhe aja është i mbrojtëm prej derën. Këta Ebu Sufjanit hedije. Kush kin shpirën tonë, edhe aja i pideve është i mbrojtëm. Faktikisht, një grup njerëz Mekka kanë hinë gjallë. Një grup njerëz kanë hinë shpirë Ebu Sufjanit. Një grup njerëz kanë hinë për shpirët e veta. Atëherë Rasulullah a.s. ushtrit e veti ka dohë. Fise, fise, si cëllë fis bajrakin e vetë. Si cëllë fis bajrakin e nuk është, në islam nuk është, e vendosën aqë fort një bajrak, edhe ma u bitismo këtë bajrak rrura, zot me anjë dhe njërit zonit, se e kesh, e nbet e pojnë dhe një fjallë, qëmi në qërët e bëjnë paqavra, si ta morë një gazetën. E si ti morë me revistat, e si ti morë me në lapsët, shke dojmë bajrakin ma shumë se hoxha, ma shumë se filoni, e qesmi në gazet, e qesmi hajnë me full, për bajrakin ku që si, shirët i njëherë. O lovi e më ta, bajrakin ku që si, apo i kuna e bajrakin ku që si? Aj bajrakin ku që si, a i ke i topullit, mregu, u bo, u kri, shka ka në ta mrena, ka shqipojnë me dikrena. Që e vallahi, billahi, tallahi, me insaf kush kuj, jo kush në prit kur aj ka mundësi me sulmu, ka për gazetën, jo kështu, po me insaf.